Enrico. Ky nuk e di, më duket një grup kot fare si grup, thënë vërtetë një grup. Ky vetëm Bayerni i duket. Jo, realisht më duket një grup i shëmtuar nga skuadra që marrin pjesë. Mënyra se si luajnë futboll, domethënë shikosh. Në Nordi e luajnë spektakël futboll. Herë tjetër e heqim para këtë grupin e. Ju lutem. E kaloj. Jo, e di kush ideja sepse i kam parë edhe përballje dhe më duken pak ekipe që ja shikosh tani Celtic, Atletico Madrid barazim 2-2 dhe Celticu me ekipet e tjera nuk ka ditur se si të luaj. Është pak e çuditshme. Lazio po ashtu që mposhtet nga Feyenoordi 3-1. Feyenoordi ka një formë pozitive, u thash, dhe PSV-ja që kryeson kampionatin. Në vetmja surprizë që më ka bitur në kampionatin holandez ishte vetëm Ajaxi që po bie nga kategoria të pak në këto 7 javë të luajtura, por këto ekipet holandeze ka fort brenda në grup, unë them se janë skuadra që kërkojnë. Pastaj jashtë grupit është llogaria bet ndryshe, nuk ka më tolerime. E vetmja që më shqetëson është Atletico e Madridit që dikur ishte finaliste dhe që nga aty se nëse s'ka bëjë në 2016-ta, ti më sakt dhe në vim nuk ka brazgjë, një skuadër yesh dhe ndaj më tepër nga Atletico më duket grupi si një grup pa shumë rëndësi. Le, kalojmë te grupi F, se besoj këtu ka dhe shumë rëndësi. Grupi, po prandaj ka F si duket. Po e di. Grupi Ferri. Ne kemi cilësuar. Paris Saint-Germain 6 pikë, Borussia Dortmundit 4, Newcastle 4, Milan 2. Fjala e parë këtu i shkon Ledios.